Mirë, jemi rikthyer në studio për të vijuar më tej me tjera informacione. Do të lidhemi tani me shërbimin meteorologjik ku Ushtarak, për t'i thënë mirëmëngjes atje Besa Sherollarit. Mirëmëngjes Besa. Mirëmëngjes nga shërbimi meteorologjik Ushtarak. Mirëmëngjes Besa, si pritet që të jetë moti për sot? Atëherë vendi ynë, duke filluar nga dita e sotme, do të fillojë të jetë në ndikim të masave ajrore relativisht të paqëndrueshme. Moti gjatë ditës së sotme parashikohet të jetë me alternime kthjellimesh dhe vranësira, të cilat gradualisht do të vinë në shtim dhe në orën e mbrëmjes pritet që të jetë deri të dhëndra në pjesën më të madhe të territorit. Në veri perëndim të vendit, në orën e mbrëmjes pritet që vranësira të pasohen nga rreshtje lokale shiu me intensitet të ulët. Për sa i përket fushës termike, ditën e sotme temperaturat minimale janë regjistruar në zonat malore 3 gradë, në zonat e ulta 5, në Bregdet 6 dhe për kryeqytetin termometri sot regjistroi vlerën e 7 gradë Celsius. Ndërsa në vlerat e mesditës, krahasuar me një ditë më përpara, nuk pritet të kemi luhatje të ndjeshme, në zonat malore pritet të jenë përsëri deri në 15 gradë Celsius, në zonat e ulta dhe në Bregdet deri në 17 apo 18 gradë Celsius. Era gjatë ditës së sotme do të jenë kryesisht nga jug perëndimi me një shpejtësi mesatare deri në 8 metra për sekond, por hera herës përgjatë vijës bregdetare kryesisht në jug të vendit pritet të fitojë shpejtësi deri në 12 metra për sekond, duke bërë që valzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Faleminderit Besa për gjitha detajet. Faleminderit juve. Faleminderit Besa.